Ekzekutuan ish policin, zbulohet misteri makinës ku u qellua Bilali. Detajet të reja për vrasjen e ish efektivit të policisë Arben Bilali, i cili mbeti i vrarë pak më parë në Selit. Burime prej grupit hetimor raportojnë se 50 vjeçari është qelluar nga një benzizime automatik. Mësohet se automjeti tip CLS ishte me targa të falsifikuara. Kamerat e sigurisë pranë zonës së Vasil Shantos kanë fiksuar lëvizjet e makinës, por dy autorët nuk kanë dalë nga automjeti për asnjë çast. Nisur prej plumbave të shumtë të marra në trup, dyshohet se viktima ka qenë duke ecur, ndonse skena e vrasjes nuk është krijuar ende. Në vendin e ngjarjes janë gjetur gëzhoja të cilat grupi hetimor mendon mund t'i përdor për të kuptuar më tej atë që ka ndodhur. Gjithashtu pritet të bëhet dhe identifikimi i makinës. Policia po punon për ndërtimin e një identiteti të vrasësit, nisur nga përshkrimet e dëshmimtarëve.